E, taksiratike, do më lësh vetëm dy vende bosh, bashkë me Endrin do vini këtu, sepse do vini dy të ftuarit e fundit, por e them vetëm dy fjalë, sepse gjuna ka një orë gjysmë që presin atje. Janë të ftuar në përgjithësi sistematik të përhershëm, që unë i marr çdo emision në fund, sepse jo, po vërtet, sepse njëri duhet njëri merr fund sot jer. Mani vesh komplet filmat apo jo? Sa ti vjen për promovuar është i papara ai, është unë quaj vampir me humor, po është i der që mbaruar Akademinë e Arteve për muzikologji. Ta dha muzikën çer? E kemi. Është instrumentale apo jo? Nuk e di. Ah, dakor, i madhje. Pa un burgo. Ej, fto në studio Arion Lukën. Tani, Ariol, ç'a është kjo që ke sjell sot? Quhet pikërisht një piktur, quhet Hëna e Art. Hëna e? Art. E art. Dhe kjo fillon nga... Ka një fityrë femër, 100 euro. Fillon nga 100 euro kjo, i e i papar. Nuk ishte dhurat për mua. Ate, Sofi ku je, zemë? Sofi ku je? Iku. Sofi, vura ati që ta ka biletjo në fund para se t'i ikim, fillon nga 100 euro dhe të gjithë ju dojtë të bleni pikturën e Ariolit të fillon nga 100 euro, kemi një ankant që organizujem çdo të premte në këtë studio, po mund të shkuani ariol.com, Me jo ju lutem, Ariol me arjol.com është faqja e ti në... Internet. Është web jot, apo jo? Pa, dhe ndërkohë mund ta gjeni dhe tek? Faqja ime në Facebook edhe muzikat në YouTube. Ariol. Faqja në Facebook quhet... Ariol Luka. Ariol Luka dhe muzikat mund të gjeni në YouTube, mjafton të shkoni Ariol Luka me jë. Je i papar. Sonte Ariol, para se të fillojmë kemi vetëm muzikën, për më avuar sot, apo jo? Muzika, po do të lexojmë në gjë, po ke kohë. Pse i ke? Po. Jo, se kam bosh. Mos. I shikojnë të kohë që më ftoj Jon Graboskën. Ajo, riki, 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 dhaf të qerë, riki, dhaf të qerë. Ftoj në studio jo, Jon Graboskën. Jon Graboska, më duke se dështuam, njeriu që donte të bëjë kryetar bashkie e tij, me ëndrrën e madhe që çdo kapje kryetarin e bashkisë së Tiranës do bëhesh astronaut. Njeriu që ka anë studion time disa herë, më duket se morën fund, mori fund ndra jote sepse nuk arriti dot të mbledhësh firmat, mora vesh. Sa minuta kam? Ke vetëm 3 minuta në dispozicion. Jon Graboska, je një çun shumë i mirë. Koha e fundit është data 12, kështu që s'është mbyllur akoma. 12 prill. Pra kemi akoma prit fal sekond. Kemi akoma dhe pak a shumë 9 ditë. 8 ditë, 9 ditë. Do të thonë deri prapë të javës tjetër. Po, po ti ende nuk arrin të më thuash dot jon se sa firma kanë bletë tani. Me ligj duhet 6100 firma në Tiranë që të kandidosh i pavarur. Në fillim nisa me 2-3 firma, pastaj me 25. Po tani sa je? Më vonë me 50. Para 2 javësh tash i bëja rrotullin 100, se tani bëj rrotull 250. 250 firma vetëm. Ditë. Në ditë. Dhe ky numër po shtohet ditë pas dite. Apo fol, dëgjoj, nuk arrin dot të më thuash një shifër totale se sa herë, nuk di. Nuk është se numëroj, se kur shkoj në shtëpi jam shumë i lodhur edhe se shef që as nuk kam mbaruar. Po kur do i numërosh në plak? Në këto ditë besoj, dhe javën tjetër do të jap një shifër. Po sa ditë ka që po mbledh 250 firma në ditë? Se duhen 6100 firma për të kapur, për të kandiduar. Që nga javë si ja der. Se pa mundur, pra, do 6100 firma minimumi. A jo. Që nga javë e kaluar më ka hecur shumë, do të thëmë, prej të dalë, që prej të daljes. Ma se i natë më vjen se filluan për para këti histori, se i natë më vjen gjynaf. Do digjet, se po të kështë mbletë firma, do kandidonte. Do atë i rikujtoj njëzve që jam për sëri të amfiteatri liqenit artificial nga ora 12 dhe në përëndim. Kashe a ku është, le tjo? A se kemi kashen? Bo. Ke mundësin që të më sjedhë një fotokopë. Të amfiteatrit e parku i artificial, po, e gjeni Jon Graboskën nga ora 12 drekës? Dhe në përëndim. Do të theme dhe... Sa bukur, në përëndim, sa bukur, më e bështë. E i shko, kjo është dramatike, më është dramatike kur e thotë, më nuk thotë dhe në orë në 7, për shumë. Dhe në përëndim, i e pion. Do të them disa kërkesa që ka populli? Jo, po kërkesat mi thera, ne ka luar praktën, lutem. Ashashin do të populli në fillim, da legalizoj ashashin. Ja, ka dhe gjëra më të rëndësishme që do populli, nuk është vetëm ajo.
Ajo është një mënyrë se si ti të kesh libra falas dhe plastik. Pasi Bima Shashit ka 85% letër. 87 më sakt, më fal. Po. Do të thotë ndërkohë që Pema ka vetëm 30. Ndërkohë që një Pem do 100 vjet që tritet, një Bim do 6 muaj që tritet. Një Bima Shashit. Pema ka 30% letër, Bima ka 87%. Bëj vetë llogaritë të sa libra falas mund të kesh. Se bëjtë logaritë, ti s'po bëjtë logaritë e firmave tu, asim në bëjtë logaritë. Bekin sora, a got bekin sora. Bekin sora, a got bekin sora. Whip it through the glass, nigga. I'm blowing money fast, nigga. I'm in love with the coco. I'm in love with the coco. I got it for the lolo. I'm in love with the coco. I'm in love with the coco. I'm in love with the coco. Ju ofrej çdo ditë, kam vetur akoma edhe 9 ditë. Te amfiteatri dhe parku kombëtar, por të mbledhur firma për kandiduar për bashkie. Mundohuni deri atje dhe jepjani këtë shans Jonit. Po mendon ai, njerëzit janë në thelb, janë individualistë, janë bërë edhe në Shqipëri nuk ka solidaritet, për shembull, unë nuk e di se pse, po për shembull, njerëzit që na shohin këto momente, çu kushton të bëjë një xhiro për shembull nesër ose pas nesër, të shkojnë der, jo, seriozisht, qoftë për kuriozitet, ë? Bëni foto dhe nuk i japni firmën. I peti çer, e shkosh më thot çeri, bëni fotografi të njerëzve dhe nuk i japni firmën. Pra njerëzit janë cinik në kohët e sotme, janë individualistë, nuk kanë asnjë lloj, ndoshta i kanë dhënë imazh. Jo, po, për të kandiduar i duhen firma do plak. Dhe pse nuk është gjuna për shkak që mos kishim kandidat si Jon Grabos kanë në zgjedhje? Nuk u lodhëm me këtë kandidat zyrtar në kornizë hipokrit. Ky është një djalë i sinqert. Ky vjen tu thotë ja sepse Arjan duhet legalizuar Ashashi. Edhe përveç se duhet legalizuar se i pëlqen ta pi, ai dhe shumë njerëz, thotë që Ashashi pas ka dhe këtë tjetrën. Sa fletka? Me sa pra në raport me Pemën? 87% e Bimës Ashashit është letër. Është letër, 87% e Bimës është letër. Ndërkohë që 30% është Pema. 30% është Pema. E Pemës është letër. Është letër. Dhe sa Ashashit është 87%. Ashashi rritet maksimumi një herë në 6 muaj. Po. Ka dhe raste që rritet një herë në muaj. A? Ndërsa Pema do qindra vjet që rritet. Po sigurisht. Po qindra vjet e ke fjalën për ullirin plak. Jo vetëm ullirin ajo. Ka dhe pemë që rriten më shpejt. Ka dhe pemë që rriten më akoma më shumë vjet. Me mira vjet. Pra ti thua që Ashashi tani ti si kryetar bashkie po të ishe të bëj libra falas. Të bësh libra falas. Po nxënës. Ky është premtim. I paparë. Ky është premtim. Jo, është premtim apo bësh kryetar bashkie do japësh libra falas. Po. Po pra, okay, po shkolla. Ma jep mua, ku duhet të firmas? Ja të japi Rolandi firmën. Të bëj dhe ilaçe falas. I ke me vete ato. E kam çantën te Grimi. Po mi pastaj kur të mbarojmë. Holandi do japë firma, o aktor. Do japë firma vërtet, ë? Ja, i mblodhë ca firma. Për libra falas po. Po, duhet të mbajtur mend që është premtim, ë? Është premtim pra. Po. Firmë dhe foto, bashkë me foto. Kartë identiteti. Jo, foto nuk duhet. Bashkë me kartë identiteti. Po, e vën. Jo, be keni, jo, po, duhet edhe kartë identiteti të fotokopje. Kemi me vet. I keni vërtet? Jo, unë jo, se unë nuk, unë jam me rrobat e rolit. Unë jemi me rrobat e rolit. E di, po duhet fotokopje, se s'mundi. Gjithsesi Big Mama s'e mora firmën. Si? Gjithsesi Big Mama s'e mora firmën. Ja mora Big Mama? I papari, dakor me këtu. Bravo Big Mama. Ta dha. Po Big Mama nuk quhet blaksi, nuk është edhe shqiptare. Po nuk quhet se s'ka fotokopjen e kartës. Pa fotokopjen e kartës nuk quhet. Jo, po do të jetë banor i Tiranës, duhet. Po nuk quhet se s'm kam fotokopjen e kartës. Po jo vetëm për atë, po edhe po ta kishte. Ajo është nga Maqedonia. Si numër, si do qoftë. Nuk i kërkova fotokopjen. Po pra. Vetëm firmën. Atëherë ajo të paska dhënë autograf. Po. Do fotokopje kartës së identiteti e kam mos. Fotokopjen e. Ha? Tani, për shkak. Po pra, s'ka mundësi pra. Ky është problemi, e kupton tani. Ka një mënyrë. E bën dhe foto. Po ka një mënyrë që nëse vendosni kartën tuaj të identitetit sipër një fletë të bardhë të firmosur, i bëni një foto dhe malçoni te faqja ime Jon Grabocka në Facebook, te faqja personale. Po. E theori ke goca, për djalin, njëri pa keq, ha. Po se është djali mirë në them, është djal, shkëm shiko. Më gjeni mua një djal tjetër sot që nuk ka rëndësi ai duket utopik, mund duket si budalla, nuk ka rëndësi fare. Ai guxon ta bëj, si ka mundësi të tjerët nuk guxojnë. Artur Rovi, kështu duket në fillim. Jo, pa, i se kënë Arturo i kishte klan plak.
E, kishte klart, kishte shok. A, kishte shok, okej. Ky është vetëm, ej. Dakord. Ky është vetëm, a bash. Arturo Ui, do më thëmë, po. Arturo Ui është Arturo Ui, po në këtë kontekst, do më thëmë, që nisë e fjallin, do më thëmë, edhe Arturo Ui... Erion Velia, po, Erion Velia, Erion Velia, për shumë vullë. Alias Velia Qyrku, po, a i mund tjetë një Arturo Ui, i mund shumë, se a i vjen... A i vjen me mbështetje nga grupe. Nga Soros, nga drama, nga gjithë Sorosianat, e kupton? Ndërsa ky djalë, si mund të kesh frikë nga ky djalë se do bëhet nesër i rrezikshëm për shoqërinë? Jo, është e pamundur. Mjafton të kosh, mjafton të shikosh në fytyrë dhe ti e kupton që ai nuk mund të jetë i rrezikshëm. Shikon në fytyrë. Unë e kuptoj përderisa thotë domethënë që Bima e Shashit ka kaq përqind letër. Dhe mund të bësh edhe ilaçe, mund të bësh edhe plastik. Mund të ketë vërtet të gjë. Jo, është roba, mund të bësh ushqim, mund të bësh ilaçe këtë. Po pra. Do të thënë që bën plastik, mucilësore, ilaçe mucilësore, do të thënë plasmas. Me kujdes. Ktu që na bën të reflektojmë sepse tash mos ta bëni të hapim bashkë. Djalë naiv që duket naiv dhe i vetëm pa shok, që i sinqert, ky në këtë pikë bashkohet me Koçën Kokdhimën, i cili ka kaq kohë që po bën një fushat për të legalizuar Ashashin që të përdoret si si bim medicinale, kujdes, për të shëruar sëmundjet. Koçën Kokdhima po lufton, dhe nuk e di sepse ti nuk shkon të takosh Koçën te bloku, atje ka shpinë. Kemi pasur te Hotel Grandi. Koçën Kokdhimën e njeh. Ariant. O shoku i ngushtë i Edramës o plak, më dëgjo plak. E kuptoj. Me një fjalë të Koçën Kokdhimës ti kap firmat për 24 orë plak. Koçën Kokdhima është njerëz që ka klan. Mjafton ti thot njerëzët vet lart e poshtë për Tiranë, jepni firmat jonit. Tani që më shkon në mendje jon. Një sekond. Ta gjet ata. Një sekond të gjitha zgjidhje. Arjan, e kuptoj se çfarë do të thuash? Po ç'kupton mo? Dgjoj, e kuptoj se çfarë do të thuash. Por si kandidat i pavarur, më duhet të jem me popullin. Qofse populli nuk do të më japë firmën, nuk kam ku për kandiduar. Bravo. I'm in love with the coco. Rast bëna si kompromis. Ja. E ke në bythë plak. E di plak. Kjo jetë është kompromis. Ashtu është. Edhe Arturo Ui bëj kompromis kërë ardhin pushtet. Kujdes. Sigurisht. Mashtroj gjithë dynjan. Pastaj au futi. Edhe Mark Antoni bërë në kompromis. Imagino. Shui që unë doja të ndimoja, ti s'doja të ndigjoja. Po theme njerë, Koçën Kokdhima e ka bërë publik atë tezën e ti për të mbështetur kanabisin. Edhe unë e mbështes të tezë. Po pra, po bashkohuni pra, bashkohu me Koçën. Unë bashkohem me Koçën për këtë tezë. Po për këtë tezë, Koçën është parti politike. Po letë, jëtë mështë të a ishtë deputet. A ishtë deputet, ti përfiton nga fuqia e ti si deputet dhe si biznesmen për të marrë 6100 firmat që duen. Po. Pastaj ti fillon luftën me Koçën plak. Një pik ju bashkon, Ashashi. Po. Ju bashkon Ashashi pra. A i e do për bim medicinale, ti e do për të bërë libra falas për dhe... Pra, të dyja janë, të papara, nuk mund t'i thuash jo. Apo jo? Po, ti që ke që qesha, bura, i thot Ashashi ti të dhe. Po, për të të them, unë, jo, bura, po talem. Se ke. E, nuk po talem, jo. E pa nga kërë këndë vështirë mesëm. Shqyqyr që më kujtua, po sigurisht. Po. Dhe këtu zdo thot fara që ti trafton i darët e popullit me këti gjë. Po. Po sepse nuk mund të bësh për para. Se në këtë vënd nuk ka referendum, se po të bëj referendum, ne nuk e dinë do ditë rezultati, që ose do ditë referendum në popull, pyetja, po jeni pro apo kundër legalizimit të Ashashit, nuk e dinë sot. Po ti referendum shumë mundësisht ka për të dalë kundra pasi populli është i jo informuar. Po nga e di ti këtë? Nga po nga e di ti këtë, ne s'kemi asnjë të dhënë. Pasi unë lexoj. Çfarë lexon? Ndërkohë që populli nuk lexon më. Çdo person që kur mbaron shkollën, pushon se lexuari. Ti vazhdon lexon. Unë vazhdoj lexoj. E ke mbaruar shkollën? Kë shkollë po mbaron jam? Inxhinieri fizike. A? Inxhinieri fizike. Inxhinieri fizike dhe ëndra e tij është të bëhet astronaut, kujdes. Bile kam bërë një kërkesë për studimin e Shashit dhe kam një vit që ende po pres. Parçë.
Koma gjithë këtë muzikë që është fix kjo që doja në këtë moment. Pata shumë dëshirë të të vija me disa produkte të bëra nga dora ime, po të ndodhë që Ministria e Shëndetësisë nuk do të punoj. Që produkte bëndi jo? Nëse ndo kisha lejë, ndo kisha sjellër. Që produkte janë ato? Plastik, letër, roba, ushqim. Letë së dëndër të gjërat kokra. Jo, jo. Me ndo vasë më sekë që produkte... Produkte që ndimojnë njërzimin. Të janë produkte të kryuara nga Bima? Kjo djallë është një utopist i papare. Së është fare utopia, Arjan, është gjë që arrijet. është gjë që është arritur. E dimër plak, po këto që ti propozon... është bërë para qindra mira viteve dhe mund bëhet dhe sot. Këto që ti propozon mainstreami, dhe dhe thënë mainstreami, dhe thënë partitë më da, nuk me në fare. Nuk është që është e që i shqetson më shumë popullin. Sot popullin e shqetson ari pastër. Një ari që vet 500 njërë... E shqetson ari pis, do thua. Një ari që vret 500 njërës në vit. Dhe sa të tiri smurë. Në Tiran. Nëse kështë premtim që e bëjnë të gjithë kandidatë për këtë e bashkijet, këtu nuk më thua asgjë. Të kjo e ashashit i original, dakor, të një leta themi, gjitha këto ajri pasër e to të gjithë i kanë thënë e drama, lullbasha, gjithë dynjaja, dakor? Këndo e gjithë më originale, po? Të kanë thënë si dhe e bëjnë. Se ti ke një metodë? Po. Cila është? Eqe e makinave. Do blokosh gjithë makinat? Eqe e makinave me naftë. A, te eqe është naftën? Po, te eqe naftën. Te lësh vetëm benzinën? Vetëm elektrik. Elektrike? Duke filluar nga transporti publik. Në s'kemi drita, thotë Oriana. Po s'keni drita se nuk e ka fajnë bashkje, ka fajnë dikush tjetër. Oke, dhe më t'je për makinat elektrike, plak e kuptova, të gjithë. Tani unë them këshu, nuk është ora për platformën. Unë them, rritej pika jote më originale, cila është pika jote më originale e programit? Puna vullnetare. Te kush te puna vullnetare? Po, e thamë, ke dhe puna vullnetare, po. Do që mos këmë këtë njërës. Të t'jap një shëmbull për punën vullnetare. E t'gjohë që tha Oriana, mund t'a bësh dhe paqen kryetar bashkje. Këtë mund t'a bësh dhe paqen kryetar bashkje, po e vetëm janë gjë që më çudit. Dhe e kam bërë këtë gjë, para se... Jam shumë d'akord. Paqen nevoja për që kryetar bashkje, çështja është që unë si tifoz i Tiranës dhe i Shqipërisë, duaj që stadiumi i ku luan kombëtarja ime dhe skuadra e Tiranës të jetë cilësia më e mirë. Qofse ti gjithashtu si tifozër janë. Unë s'jam fare tifozë. Kush doj që qoftë, doj që skuadra tona të kënë stadiumin më të mirë, vim punojnë si vullnetarë dhe të ndërtojmë gjithë bashku. Dakor. Pra për ka të cilësia e barit stadiumin. Këtë kam, për ekipin ton kampion, se që do në gjithë Shqipnia, dhe do në gjithë kjo dira, portën ton e mdo në Albani. Okej, plak të kohemi javës tjetër? Po. I bje që kur të vishti javës tjetër, të kesh dhe... është rritur në shashtë. Jo. Përveç sa jo, më duhet ditë, edhe sa ditë i kam betë për firmat, dhe kam fjarën. 8 ditë. 8 ditë. Jo, 8 ditë nga sot. Sa da sot, po. Pra kur të vishti të tjetër, i bje të kem betur dhe... Edhe 2 ditë akoma, jo? Se një ditë? 7 ditë pra është, dhe përme e përme 7. Ndërkohë që thotë dherë 12 prilë, thotë. Data 4, sotë. I bje që të... Data 4, sotë. I bje që të premë të në tjetër, do shpallë i kam bledur firma të apëja. Pra, në qësë të premë të në tjetër, e, një fjallë në premë të tjetër, do vishtë të më thuar sa firma kem bledur, pra? Me fjallën. Do me japësh fjallën. Po, kur them firma me karta identiteti, se nuk... Me karta identiteti. Do me japësh fjallën. Po. Do me thuash, arë jam për shumë arita në 1.000 ose në 1.500. Po, bashkë me karta. Limiti është, ose më mirë... Kota minimale është 6.100. 6.100. E 100. Po, se këtë më thani, për një kandidat pavarur duhet 6.100 firma bashkangjitur me kartën e identitetit. Po. Apo firma mund të edhesh tek fotokopje kartës identitetit? Firma duhet të fotokopje kartës identitetit. A, pra s'ka nëve për 2 letra, për 1 letrë ka? Pëndaj, nuk ka nevoj as të viste unë. Mjaftojnë që të më qosh foton e kartës identitetit si për një fletet barë të firmosër, të faqja ime Jongra Boska, Facebook. Bashkangjitur me emrin e babajt. Me emrin e babajt të personit? Të personit. Po? Ste formularin e plëtsoj unë. Pasi është e regullat që mund të shkruaj dhe kompjuter. A, dakor. Dhe jo, dhe shudu. Po, e vetë me gjithë që mua më duhet është një fotokopje e firmosër e kartës identitetit.
qofse më alçonin te faqja ime në Facebook. Po vjen keq llaqta, nuk e di si jeni ju, do thënë pastaj ju e mirë me të qesh, po më vjen aq keq që nuk po ndihmoj dot të djal. S'më imagjino. Unë nuk e di sepse. Mjafton të futi në gar, sigurisht që nuk do fitonte. Po imagjinoni sa bukur do ishte fushata me Jonin, sepse media, duke qenë se ky do ishte kandidati pavarur, do kishte detyrim ligjor të shkonte ti mirëte. Të shkonte për konferencën e shtypit, do bënte Jonit, të shkonte te njerëzit, apo jo. Media ka me detyrim, ej, është me ligj. Pra momentin që Joni shpallet, plak, ne do kemi Erion Veliajn. Ha? Ktu, Erion Veliajn këtu. Dakor? Këtu në krah Gert Bogdanin nga PD-ja, pra PS, PD, Gjergj Bojaxhiun i pavarur, paf, Jon Grabocka. Per. Edhe nuk e ndihmojnë, plak, nuk e ndihmojnë, plak. Kupton? Për ca firma të qelbura, është tmerr. I bajnë sa burrë dukej, e, skema do ishte shumë e bukur. I bajnë sa mërzitshme, Erion Veliaj, Gert Bogdani, Gjerë Pjaxhi. Okej. Po i majhino sa bugur e Jon Krapovska. Pra të vloni të ndëronim. Cilët? Qumat e Tiranës, po, që nga shëftani. Nachut, nachut. Se vetëm nachut, për shumë. Nachut, janë 6.000 veta. E, Jon Krapovska në Facebook. Unë marë aparatin. Kam kartë në identitetit plak. Fleta e bardhë dhe firmosu. Fleta e bardhë dhe firmosu. Si për karta. Si për karta, i bëj foto tani s'ty. Bashkë me një babajt, të shkruaj. Bashkë me babajt. Po. Po pse te karta i detit nuk është e një babajt? Jo, jo. Nuk është, okej. Po e babajt ku duhet e një babajt? Në çfarë? Një shkrim. A, dakor, pa, emrin e ti dhe emrin e babajt. Te mesazhi dhe emrin e babajt. Dhe firma poshtë. Dhe firma poshtë. Dhe e nisin te Jon Grabocka në Facebook. Në Facebook. E kupton apo jo? Ej. Imagjinoj edhe një herë, sepse unë tani e di që po bëjmë bezishëm. Është një tmerr kjo që po bëjon. Po shko sa bukur Oriana. Erion Veliaj, Gert Bogdani, Gjergj Bojaxhi. Po të them kaq ç'do thoni. Okej. Okay. Imagjino tani. Erion Veliaj, Gert Bogdani, Gjergj Bojaxhi, paf! Jo Grabocka. Nuk i thot asgjë? Faleminderit që ekziston. Faleminderit juve. Jo, nuk është mbyllja që, nuk është mbyllja, sepse kemi dhe instrumentalen e të madhit Ariol Luka. Ti, Ariol, e ke dhënë firmën? Hmm? Ditë se e firmën, ti, Ariol. Ti shfar vampiri jeti me të dhëmë, ti gjo, pse ka që i poshtë që se e firmën ati? Pse po i dhash firmën, do ndëshoj, do prishet planeti. Po pa tjetër, jo, pse se e mund të ndrojmë planet. Pra ti je dakord me ta kandidatën zyrtare, nuk je dakord me Jon Grabockën, a? Ata e kanë bërë Kastilja, kanë vënë këtë filtrin e firmave, që ta të pavarurit mos futën dot. Po ja, pra pse s'ndihmon njerëzit, pra? Ti vetë se e firma. Po njerëzit janë ushtarë të partive, se votojnë partitë orë minut. Dihet kush do fitoj këtu në Tiranë. Pse firmë në emër të tjerëve? Pse s'ja jep firmën tënde? Kush do fitoj, Ariel? Ma thuaj. Kush fiton, Ariel? Dordoleci, që do vëje majta, ai do fitoj. Dordoleci, e? E, i Dordoleci të vëje majta, e ka të garantë, besoj. Pse? Po këshu votoj atë? Ja, i ka Ledjo, i ka Ledjo. Ledjo pa nxirë kush janë kandidatët. Sepse po ngushtohet, po merr vesh tani. Erion Velia është me 90% nga PS-ja, që thonë që Rama e kanë dhënë me metën të mbështesin, me Ilir Metën, me Çamët, me këta, në Tiranë. Nga PD-ja thonë është Gert Bogdani, në qëse është Erioni nga PS-ja, Gert Bogdani nga PD-ja, i pavarur dhe tani, edhe aji si kam bletë firmat akoma, Gjerë Bëja Gjiu, pa aji pritit i mbjadi, sepse... Greta... Kjo... Kjo... Grita Duma nga... Nuk dinë se është Grita Duma nga PD-ja, apo jo, në qëse është Erioni e këti, ka rezit të jetë Gert Bogdani nga nga tjetër. Këto janë lafet që me erdhen mua sot, po gjithçka mund të ndryshoj deri javës tjetër, jemi në proces. Ledi e ka gati fotot. Mund të vënë dhe Jonin. Kë? Mund të vënë dhe Jonin si kandidaturë në ndonjë. Jo, Joni është i pavarur, blaq nuk më kromis. Ledi i kemi fotot. Ja shikojeni. Ledi e ka gati me në ekran ja këta të treja. Pra në krat të si bie në krat në krat tim të majt ose të djathtin tuaj i bie Gert Bogdani i PD-s, Erion Veliaj i PS, koalicioni i majt në fjalë, koalicioni i djathtë të Gert Bogdani dhe i pavaruri është Gjergj Bojaxhiu. Edhe Çani i zonës së Lirë. Dole edhe ti. Jo, çon si ka, po tani në fundin tim mund të jetë Rolandi për shembull. Kush po flisë? Jo, po flisë Ariol. Ariol i jepi fut Arionin le dio pak plan detaj. Ti po thoshe Ariol që fiton Erion Veliaj. Ti the fiton si përdorim sipas statistikave Ariolin. Sipas statistikave të mbashme. Pse nga që janë ka shumë vota majtë. Pra këto skandale që i kanë plasë qeverisje sot me ti thua ti nuk ka asnjë reflektimin popull, do votojnë prapë majtës. Është sigur. Ë? Ça skandalet janë buke djathtë ditë për ditë në të gjitha partitë. Kështu që nuk ndrojnë, nuk reflektojnë në votë, ose vjen shumë më vonë. Gjitha
Ska dakor. Dhe ata paraarsit. Pra Arion, mesa kuptova un aktor o tuçi në studiot Artur Ovis që do jenë nesër në shfaqje për premierën në orën 8 darkës te teatri i Kiços, pra te Pedonalia. Do shohim Artur Ovin për çefin ton. U bën solidar me këtë djalë, me Jon Grabockën, që është i ri, është 20 e sa? 24. 24 vjeç, që vazhdon akoma studimet për inxhinieri fizike. Ndërsa ti Ariol Luka vazhdon të jesh skeptik dhe thua nuk ja jap firmën. Si ka mundësi? Ja kam seriozisht. Kur të besoj që flutroj gomari, atëherë do besoj që... Mjafton ti vesh pikturën së në një palka. Ça i thejon? Mjafton ti vesh pikturën së në një palka. Një fabulën tani. Gjërësha tha, mjafton ti bësh pikturën së në një palka. Ta lezoj një fabulën tani, më lejon. Jon, mos mërzit që sa e barjoli. Jo, së mërzitëm. Po ja jap, unë jap 100 firma. Më pëse se ja jep, o plak, bëhet të dhe. Ke disa jap që jenë në Arion në studio. Po si jam votu si Bashkisë Tiranë, qa? Po se të një është votu si Bashkisë Tiranë? A, se ke Tiranë t'i ka të ideje të një. Po ti follow plak, shna lopë. E kam të pelem. E po follow burda një, jemi lopë këtë. Që jap si Big Mama. Jo, të zetën të pelem, o plak, të ashtu, se në basit në dimon Arionit. Kandidosh, me Tepeleni, babaro. Ja, së nuk kandidoj, do në Tepeleni. A, po si e në Tirana, rova fara, rova. Kam pasha përdizimin këtë. Jo, dhe kemi kandidaturën në Tepeleni. E kemi kandidaturën Tepeleni, është Tërmet Peç. Dakord, a Tërmeti po. Nuk e merë do të njëri. Jebi Arion. Jebi Arion. Dhe le të zë një fabul që ka qik do me thënje. Fabul, Arion po, Arion me Ariola po. Ti e kemi jo? Me je ka dhe kë. Miu minister. Miu minister. Në u bë njëherë një mi minister, që talin shumë vetë prapanicën, me vogëlsinë dukshme të ti, që vërej nga çdo kush lehtësisht. Sa po e mori një post të tillë, ai u bë tepër i rëndësishëm, dhe filluan t'i bëjnë temena edhe ca kafsh që e kishin inat. Disa kafsh shumë u çuditën, që u bë me rëndësi një mi imët, që e shpërfillnin dhe talin në parë, po thuaj se përdit shumë kafsh. Por një dhel për atyre u tha, pa u habitur me këtë gjas pak, këto fjalë të dala nga përvoja dhe të njohura nga plot persona. Pushteti i bën të rëndësishëm, shpejtazi edhe ca individ, që më herët janë shpërfillu shpeshtas dhe i kanë shpotitur shumë veta. Do atë rogitja! Një sqarim për i dynja që mbrin tani dhe ndoshta ose që ka dëgjuar gjithë të historie, thëmë në veta, ore, pse e reduktuar Ariani në tre kandidatë? Në Gjeri Bojargji i Pavaru, në Erion Veliaj i të Majtës dhe Gerd Bogdani i Djathës. Kujdes, sonë të ishte i përjashtim se s'kisha asë një personaj të medias politike në studio dhe e bëra këtë gjithë se mora vesh që me 90% e drama kërkon Erion Velin kandidat për Bashkinë e Tiranës. Ndërkoj që, duhet thëmë, Blendi Klosi është më populori në këto momente në gjithë partijën socialiste, pra gjithë PS-ja do Blend Klosin kandidat, unë gjithashtu do doja Blend Klosin, së mendoj që ardhja Arionit në kryet bashkisë është një tmerr tjetër, si që kam thënë para 5 vjetësh për e dramën që po u bukur ministër, Dohani Dynjan do zhgënjeni keq dhe po ndodh nga dita në ditë, shumë të thëmë tani që ai tjetër është një kopje e dramës, me të cilin po, për nëse bini dakord dhe votoni, do i bini prap kokës në grush dhe thoni, moh, si se dëgjua më çan. Tani po e them që normalisht do të ishte Blend Klosi, çuditërisht nuk pierr njëri fare se çdo shumica e PS-s, atje vendos kryetari dhe kryetari kërkon e drama në këtë rast, kërkon Erion Velin, që e ka zarin e ti, gjithjetën e tjere tjerë, kështu që leti qartësojmë gjërat, këto janë vendimi që i merë kryetari partis, dhe janë gjitha gënjeshtra, nuk ka asnjë propozim nga baza, edhe pse dikush tjetër është më popullor si Blend Klosi në këtë rast, a i do Erion Velin, do jetë Erion Velijaj. Ko që nga PD-ja ende asnjë nuk është konfirmuar, thuet që në qovë se është Vilajet Qyrku pra nga e Majta, do jetë Gerd Bogdani nga e Djathë. Dakor? E bërë të sjarim, për një dynjat që është sensibol në këtë historisë, për shumë që më kanë shumë mesaje, të cilat nuk kam të mund t'i them tani, për janë shumë mesaje të cilat mund t'i keqë kuftuar, se thonë qanë pëse nuk jemi në të lista. Ja vësjetër lista do rikëthejet, unë po them favoritet dhe në të momente. Unë them tani, të t'i gjemi instrumentane tani plak? Po, s'kur do është. Po, ne s'kemi video fare, Ledjo, si t'ja bëjmë? Mund të bëjtë sa efekte drita shumë. Pa jepi njërë qërta të gjemë si është?
Javës tjetër fillon të morbur të ejnë dhe 2.000 lekë bileta. Dhe vazhdojnë të prëndë e shtur njerë me 5.000 lekë bileta. Shkijime jetësore i quhet instrumentaria që ka prodhuar Arior Lukas dhe Zotri. Do të giti për Arion Lukën, se bravo, i papar. Zhgënjime jetësore. Të takojnë prap, Arion, bashkë, do më flasin telefon, tërko që jonë, ti do vishë pa tjetë brendën tjetër këtu. Deri atere, mos Aroni, te pedonalia, gjdo dit, duke filluar nga e mërkura, që vjen, po që nga nese në fakt, ja vësjetë nga e mërkura, në orën 7:30, pini i kafe të pedonalia për që finë tuaj, dhe mundoni të rezervojnë në i bilet, për të parë quna dhe goca të veshur me kostumet e shfaqjes Arturo Uy, një shfaqje më aktuale se kur. Më aktuale se kur. Kështu mbaron dhe ky emision për sonte. Me ne sonte në studio, Big Mama dhe Caso, Big Mama rikëtimi, për klipin e saj në të ri, së bashku me Gaston të rebel 25 vjeç, klipi quhet Born and Club. Ja ku është. Me ne sonte në studio John Carica alias Lukati edhe Jesse MC. Jesse MC ishtë dashnorja e 50 Cent braziliane simpatike, erdhën sonte për klipin e tyre më të ri Sex Toy. Me ne sonte në studio Armand Bora, Alian Sutnishi, Enver Sakiki, Alfred Trebis, Kasuela Gonjari, Ros Kostani. Kasio Dramullari, Armela Dema, Laura Neza, Shqytiri Shavusha, Bruna Borova. Dhe Qimi, për shfaqen Arturo Uite, Teatri Metropolit, vë në sken nga Armand Bora, në datën 10 javës tjetër, premiera të premten që vjen, me ne sonte studio, Roland Saro, Endri Qera, Ariola Basho, Ina Morina, i Kristiana Dodaj, i Lirda Bejleri, i Lidona Ligaj, Erlin Visha, Denis Kurushi dhe Oriana Cama, për Arturo Uing, Saradet e Pedonalia, premjera është nesër, sot, në orën 8 darkës, të teatrit Kichos, me regjin nga Kicho Londo, me ne sonte në studio, Ylli Demneri, zonja Zotrin, për lipin e ti më të rije, dashur A, 17 letra dashurije, por jo vetëm, një liber që duhet jetë në shpintuaj. Me ne sonde në studio, Arior Luka, piktori pasakont, kjo vepër e ti që sapo e soldi, fillon nga 100 euro, mund të apleni të arior.com me jë, ose Arior Luka në Facebook, fillon nga 100 euro, ja ku është, ja ku është kjo, hëna! Me ne sonte në studio, Jon Grabocka, njeriu që duhet ndihmuar për kandiduar si padaro bashkëne Tiranës, edhe pse utopist, me ide lufok, duhet ndihmuar e gjeni çdo ditë, Jon Grabocka, të amfiteatrit, të parku i liçenit, të parku artificial. Nga ora 12 deri në perëndim. Jo nga posta, i duhem firma. Pas të agomi të premten e ashme, dere a dere, po ju lëme Patrik Bujer për që finduar nga koncerti ti i fundit në Lille të Francës, pak muaj më parë. Kujdes, me njerë pas kësaj, ti do marrësht pultin, do e mbyllësh ekranin, dhe do rifillosh një aktivitet normal në shtratë,